Ku po ulni jo? Ti urdo këtu. Po, këtu duhet këta matë më dhajt. Po, po. Tu krejt njajt jemi, s'ka problem. A i na njajt? E, okej, okay, pro. Falenderit shumë që na pretët e mbladhet këtë shëshni. Neve na keni ndëru. Kur po vjen pi Kosovës, pi Macedonis, qashtu misafir, ose televizion, ose shoqat, ose kryetar, ose misafir, shumë pëgzojme. Se një gjak jemi, një soj jemi, ani që këtu pujetojmë, ama apet më lill jemi, neve ma shumë e ka gëzoni, faleminderit. Qëtash jeni misafir, a jeni juntë, ja, me pi, me hongur, diçka. Veç me pi, qaq. Veç me pi, a kino me po kësot, kënë gjithë fria dhe qka sot. Ja! Mas pak të një letë, klub, një lëtë shoqat kemi, edhe një shoqat maktar, shka po thëjmë kryetari shoqatë, futbolistët, festivalet. Maqedë në Albani, Kosovë. Po, po, po bojnë. Shka mundëm aj kulturën, shka mundëm aj tabiata, shka po thëjmë, ku jetojmë bashkë. Edhe gjenerat i rinë, krepë me mësu, edhe Shqipin, po. Kret shka e kam su baba, nona... Me vazhdu traditën? Po, shqiptarët traditën kret. Po. A kanë folë për shambull në herë që kanë ndasht me u këthy baba në Kosovë? A ka pas atë dashnin gjithë mu këthy prapë në Kosovë? Po, mërzia sa mërzi. Dush. Sa dush. Kër i kom mi gjallat këtë gjallë, atëre... Çdo vjet ka arë, ka shku, ka arë, ka shku, kur shkon, a, kur vjen, pëgzojmë, kur pëdajmë, pëkajmë. Tani mërzia, normalisht, tani ma fështirë, se kur e shë që po Elena ata aty, për me rrugën. Edhe le atë ditë për natën punisëm mërzia, se nesër kam me dhanë, nesër kam me shku. Po. Që arë menje, pak, pak, për mërzitë. Për mërzitë.